Tash është në dorën e gjykatës kushtetuese për me i dhënë një epilog kësaj çështje dhe këtij bllokimit të kuvendit të Kosovës. Po më rastis me u deklaru pas partisë e cila e ka obligim ligjor kushtetues që me konstituu kuvendin. Sot ishte hera e 29 që po tentohet që të konstituohet kuvendi dhe të zgjedhet kryeparlamentarja, edhe pse parafolsja tha që ne po votojmë për procedurë dhe jo për kryeparlamentare, në fakt ne kemi filluar me votimin e kryeparlamentares dhe tash ne thojmë se këtë rast po dështon zgjedhja kryeparlamentares, po dështon Albin Kurti. Ne nuk po shohim ndonjë zgjedhje, nuk po shohim që ka angazhim të kësaj qeverie për zgjedhjen e këtij gërçi politik që është formuar, nuk ka interes sepse sot në soll ishte kryeministri në detyrë, ishin ministra, do të thonë para dite janë deputet, pas dite janë kryeministra, janë ministra, janë zavens kryeministra të cilët e kanë uzurpuar edhe institucionin e Kosovës, qeverinë e Kosovës, po ashtu e kanë uzurpuar edhe kuvendin e Kosovës, duke mos tentuar dhe duke mos i siguruar shumicën e thjesht për kalimin e kryeparlamentarës e propozuar nga kjo qeveri. Neve na vjen keq edhe pse kemi dhënë alternativa, edhe që jemi mundu që ta zhbllokojmë këtë gërç që është formuar në konstituimin e kuvendit të Kosovës, nuk po mirëpritet nga kjo parti, sepse në raste të kaluara, nëse do të kish pas propozime të tilla, unë besoj se secila parti i kish pranuar në mënyrë që të kaloj kryeparlamentari. Kryekput është detyrë e kësaj qeverie me i siguru 61 vota dhe me votu, dhe asnjë formë nuk e ka obligim parti tjera me votu një kryeparlamentare, po as kryeministri në të ardhmen, që nuk kanë ndonjë marrëveshje politike apo nuk kanë ndonjë koalicion politik. Zhvarritja e tillë është e pakuptimshme dhe unë mendoj që edhe po shpresojmë që gjykata kushtetuese do e jep një verdikt i cili ndoshta do filloj dhe do e zgjidh këtë problematik, sepse nëse duke e pa që kemi një gërç, ndoshta është momenti që gjykata kushtetuese me ofru një alternativë që në të ardhmen mos me pas probleme të tilla. Ne kemi ofru alternativa, një ka qenë alternativa që kemi thonë që do i votojmë kandidat të lëvizjes vetëvendosje pas një kusht, veç qëllimi ka qenë me e zgjidh këtë gërç që është krijuar në konstituimin e kuvendit, dhe po ashtu ne kemi adresuar gjykatës kushtetuese për me zgjedh këtë çështje dhe tash është në dorën e gjykatës kushtetuese për me i dhënë një epilog kësaj çështje dhe këtij bllokimit të kuvendit të Kosovës.